Mirë mbrëma nisim bashkë një tjetër javë të emisionit interaktiv këtu në KTV dhe Arta. Do t'i kthehemi edhe një herë sonte Skënderajt dhe zhvillimeve atje të javës së kaluar me incidentin në kuvendin komunal dhe me qeverisjen e Bekim Jashari. Do të flasim me Malsër Bejtën, i cili është i iniciativës qytetare 40001, që thotë se është personi që është sulmuar në konfliktin fizik në kuvendin komunal. Aurora dhe Florim janë këtu për lajmet dhe sportin, por fillimisht ngjarjet. Që shënuan fillimin e javës. Për plasën fort të luandarit mes presidentit dhe kryeministrit, Haradina e ngushullon idenë e korrigjimit kufive, thasje që uan të kjerat të pamençur. Diskutimi i kufive është gabimi madhë që një personi vetëm i negocion në Serbinë kufit e Kosovës, thot Veton Suroj në një debat me ministrin e jashtëm të Maqedonisë në Shkupë. Sulmi në Novi Sad, që lire Malokun nga Prizreni, që u sulmuan në qytetin Serbë, është jashtë rrezikut për jetën. Sulmi dënohet nga Aleksandar Vučić në Beograd, Enver Hoxhaj e Ramush Haradinaj në Prishtinë. Dhe incidente për biletat, interesimi jashtë zakonshëm për biletat e ndeshjes Kosovë-Malt përshkruhet me pritje të gjata dhe incidente në disa pika këtu në kryeqytet. Një përplasje pa parë në ndërmjet krerëve të shtetit. Dy krerët e institucioneve më të larta në vend, prezidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj, i kanë filluar përplasjet rreth çështjes së kufive. Haradinaj u ka shprehur ngushëllime ideve të ndarjes dhe korrigjimit, derisa Thaçi tha se Haradinaj duhet ta korrigjoj mendimin e tij. E kërcënoi se po rri komod në pozitën e tij, se ka përgjegjësi për kompetencat ekzekutive të asociacionit serb e shumë çka tjetër. Në kronikën e parë të ushtrim kadriu, do të shohim deklaratat e kryeministrit Ramush Haradinaj. Insistimin e vazhdueshëm të presidentit Hashim Thaçi për korrigjim të kufive me Serbinë, kryeministri Haradinaj e quan një ide të vdekur. Haradinaj ka ngushëlluar dhe uruar njëkohësisht për këtë. Ka thënë se draft rezoluta e propozuar nga partitë në pushtet për dialogun e obligon edhe presidentin se kufit e Kosovës janë të pa negociueshëm. Ju shprehin ngushëllimet e mia për këtë idenë e kufive e të ndrimit territorial që mendoj që ka vdekur, pra ju shprehin gjithë. Nikosisht ose përgjimet, se duhet ta marrë edhe në këtë mënyrë, rezoluta është një qëndrim tani që na obligon gjithëve, besoj edhe presidentin e vendit. Pra nëse kjo rezolutë do të aprovohet në parlament, shihet qartë pra në bazë rezolutës se ku i besohen të drejtat edhe për çka. Për harmonizimin e rezolutës për dialogun, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka ftuar në takim liderët e partive parlamentare të enjte në ora 11. Vetëvendosje kundështon draft rezolutën e propozuar nga partitë në koalicion. Deputetja kësaj partie Albolena Haxhiu thotë se ky dokument i partive në pushtet është i mangët dhe si i tillë po bëhet për të shmangur zgjedhjet e parakoshme. Kjo rezolutë për bindjen tonë ka për qëllim që do të thonë t'ia jep një legitimitet Hashim Thaçit, ndonëse po mundohen që me disa pika aty të hedhin hi qytetarëve syve, dhe po ashtu kjo rezolutë ka për qëllim që të konsiderohej ose që të dukej në fakt që ka një farë konsensusi politik në raport me dialogun, i cili pastaj do t'i shtyen të zgjedhjet e jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës. Vetëvendosje pritet që t'i përgjigjet negativisht ftesës së kryeparlamentarit Veseli për t'u takuar të enjtën. Ndërkaq, dy partitë tjera opozitare, LDK-ja dhe PSD-ja, nuk kanë dhënë akoma qëndrim nëse do të marrin pjesë. Ishte i shpejtë presidenti me kundër përgjigjet e ti, ndjekim kronikën e vazhdim. Nuk ka vonuar dhe ngushëllimi i radhës i presidentit të vendit Hashim Thaçi për kryeministrin Haradinaj, i cili para ditën e së hënës i kishte shprehur atë ngushëllime për vdekjen e idesë korrigjimit të kufive. Nga u borri i kuvendit të Kosovës në konferencën e radhës, Hashim Thaçi ju ka shprehur ngushëllime atyre që, siç ka thënë ai, kanë premtuar asociacion me fuqi ekzekutive, për çka sipas Thaçit e kanë caktuar edhe kryetarin e këtij asociacioni.
ngushëllimi shkon vetëm për ata që kanë premtuar asociacion me elemente ekzekutive, madje që kanë propozuar dhe kryetarët e atij asociacioni. Prandaj ky ngushëllim shkon për ta dhe shkon për ata që mendojnë për ndarje. E ka quajtur të pamençur kryeministrin Haradinaj, duke i thënë se po ndihet komot në karrikën e tij prej kryeministri. Ka përmendur disa herë faktin se posti i kryeministrit nuk është i përhershëm. Ai tha se kundërshtimet e Haradinajt ngjajnë me deklarata populiste e me efekt elektoral. Kjo tregon se ose është në humor të mirë, ose ndihet tepër komod në karrikën e vet. Por të thënë të drejtën, unë kom pritur nga kryeministri që të jetë më racional dhe i përgjithshëm në deklaratat për qëndrimit e tij lidhur me dialogun. Një kryeminist serioz nuk flet çdo ditë për luftra dhe tragjedi, por zhvillon prioritetet dhe angazhimet për reforma. Konferencën e ka vazhduar me sugjerime të tjera për kryeministrin, duke i kërkuar atij ndryshimin e qëndrimeve në raport me dialogun me Serbinë. Thaçi tha se nuk do të lejoj sakrifikimin e Luginës së Preshevës për interesat e disa individve që kanë në veri. Nuk dëshiroj që të nxjesh tensionin skenën politike kosovare. Në asnjë rrethon nuk jam që të sakrifikoj Preshevën me Dveçet Bujanovcin për ndonjë dobitje individi në veri të Mitrovicës. Presidenti ka shpeshtuar daljet e tij në media e tubime të ndryshme, duke proklamuar idenë për kurrizhim kufish, për çka ka nxitur ballafaqim të ashpër me të gjithë, përfshirë edhe kundërshtimet e hapura me kryeministrin. Ballafaqimi i fundit i tyre që të pramtën në Marinë të Skënderajt, nga ku Haradinaj tha se do t'i mbrojë kufi, qoftë nevoja edhe nga vetë presidenti i shtetit. Me rujt Kosovën, me rujt në territorin e vet, edhe kufit e vet me rujt pa prekshëm prej kurkuj. Qoftë ai këtu me ne, qoftë tjetërkon. Kundërshtim për korrigjim të kufive në Ballkan ka pasur edhe nga Bashkia Ndërkombëtare. Publicisti Veton Surroi ka thënë në Shkup se një person i vetëm nuk mund t'i negocioj kufit e shtetit me Serbinë. Ai në një debat me ministrin e jashtëm të Maqedonisë tha se në Kosovë 80% e qytetarve janë kundër shkëmbimit të territoreve. Derisa në Prishtinë lufta me deklarata mes presidentit Hashim Thaçi e kryeministrit Ramush Haradinaj sa i përket kufive ka vazhduar, presidentit përtej kufirit e janë dërguar mesazhe se ideja e tij për korrigjim është e gabuar. Publicisti Veton Surroi në një debat në Shkup ka thënë se në Kosovë 80% e qytetarëve janë kundër idesë së korrigjimit. Ai tha se 20 a 30.000 shqiptar më shumë në Kosovë, 20 a 30.000 serb më shumë në Serbi nuk do ta ndryshojnë situatën. Spastrimi etnik sipas tij është fashizëm, ndërsa një spastrim etnik paqësor do të ishte vetëm fashizëm paqësor. Në momentin kur njerëzit fillojnë të flasin për kufit, do të thotë se diçka ka shkuar tmerrsisht gabim, dhe kjo nuk është vetëm në rastin e Kosovës dhe Serbisë, por ne kemi dëgjuar edhe për kufit edhe në pjesë tjera të Evropës, kur ka filluar kriza e refugjatëve. Në rastin e Kosovës ka pasur asimetri diskutimesh me një individ që diskuton kufit me shtetin e Serbisë ose përfaqësuesit e këtij shteti. Është gabim dhe rezultati do të jetë gabim. 80% e njerëzve në anketat e ndryshme kanë kundërshtuar shkëmbimin e kufive, dhe 1% e lartë të tyre janë serb të Kosovës. Askush nuk dëshiron që të zgjohet një ditë dhe të jetë në anën e gabuar të kufirit. Nëse shihni këtë, atëherë është e qartë se duhet një propozim i ri. Këto deklarata Surroi ka bërë në një debat në Shkup në kuadër të forumit për shoqëri civile Shkupi 2018. Në panel ishte edhe ministri i jashtëm i Maqedonisë Nikola Dimitrov. Ai ka folur për referendumin i cili do shtoj të marrë shumicën e duhur javën e shkuar. Dimitrov ka thënë se parlamenti duhet të vendosë që ta jetësoj vullnetin e popullit. Jehona në referendum ishte afër 37%, megjithatë 609.000 qytetar thanë po. Kjo është shumica dhe ata dëshirojnë që Maqedonia të shkojë përpara. Vijojnë bisedimet në parlament. Na paraprin një vendim historik. Realiteti ynë është se nuk mund të shmangim kontestin për emrin në rrugën drejt BE-s dhe NATO-s. Parlamenti duhet të vendosë nëse do të ndjek vullnetin e popullit. Ky është çelësi. Nëse dëshirojnë përpara, duhet ta shfrytëzojmë këtë çelës. Dimitrov ka thënë se zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Maqedoni janë opsioni fundit.
Çlirim Maloku, njëri nga dy të rinj shqiptar nga Kosova që u sulmua gjatë fundjavës në Novi Sad, është jashtë rrezikut për jetën. Ai po vazhdon trajtimin në spitalin lokal, kurse sulmuari tjetër ka treguar se si gjithçka ndodhi për faktin që ata folën shqip. Sulmi është dënuar në Beograd dhe Prishtinë. Bashkë bisedimi në shqip në Novi Sad për pak sekonda ka mundur të jetë fatal për dy të rinj shqiptar nga Kosova. Çlirim Maloku dhe shoku i tij BG janë sulmuar brutalisht gjatë mbrëmjes mes të shtunës dhe së dielës në një lagjë të qytetit verior të Serbisë nga një grup personash. Për shkak të lëndimeve të marra që të dy janë mbartur në spitalin e Novi Sadit, Maloku ka qenë në gjendje të rëndë, por pas intervenimit kirurgjik të hënën në mbrëmje është raportuar se është jashtë rrezikut për jetën. Lajmin përveç vëllait, Dibran Maloku, për këtë vënë ka konfirmuar edhe Adem Berisha nga shoqata Amza e shqiptarëve në Serbi, që u ka qëndruar pranë të sulmuarve. Ai ka thënë se Maloku ka pasur lëndime në kokë, por të hënën pas operacionit është më mirë dhe ka arritur të flasë me familjen e tij në Prizren. BG ka treguar për media serbe se bashkë me Malokun donin të merrnin një taksi dhe i ka thënë në shqip që të ngutet, e ka mjaftuar kaq që dy të rinj të nisin goditjet ndaj tyre. Më pas, sipas tij, janë shtuar edhe dy apo tre persona të tjerë dhe gjithçka ka zhatur një minutë. Një grua që po punonte në një kiosk në afërsi e ka thirrur policinë dhe ndihmën e shpejtë, që kanë ardhur menjëherë në vendin e ngjarjes. Policia i ka videot e incidentit dhe po i kërkon autorët. Sulmi është dënuar ashpër nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili ka bërë thirrje për hetim të plotë të rastit. Ndërkohë në Prishtinë, zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj e ka dënuar sulmin ashpër dhe ka thënë se vjen si pasojë gjuhës urrëse të qeverisë së Serbisë ndaj Kosovës. E zhvillimet e tjera nga vendi dhe bota i ndjekim në vazhdim më pas interaktiv kthehet me rubrikën Biseda. Qëndroni me ne. Në takimin e nivelit të lartë të sundimit të ligjit, kryeministri Ramushar Adinaj ka thënë se institucionet e vendit kanë bërë punë të mirë për çështjen e migrimit sepse numri i azil kërkuesve nga Kosova ka shënuar rënje të madhe. Ndërsa u shpreh optimist se deri në fund të vitit qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Ai u shpreh optimist se deri në fund të vitit qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Haradinaj ka thënë se krahasuar me vitin 2015 kur numri i azil kërkuesve nga Kosova ishte 67,000, në vitin 2018 ky numër ka rënë vetëm 2800. Pas fjalimit të kryeministrit, takimi është mbyllur për media. Ka kaluar për lexim të parë në kuvend projekt ligji për transmetuesin publik radiotelevizionin e Kosovës. Komisioni për administratën publike, qeverisje lokale dhe media me 5 vota për dhe një abstenim e ka dërguar për shqyrtim te deputetët projekt ligjin për RTK-n. Në votim nuk kanë marrë pjesë Shqipe Pantina, Arban Abrashi dhe Imet Ramani, ndërsa kuorumin u ka bërë deputeti vetëvendosjes Adem Mikullovci, i cili ka abstenuar. I pranishëm ishte edhe deputeti Nismës socialdemokrate Milaim Zeka, i cili nga paraburgimi ka kaluar në arrest shtëpiak. Para votimit të këtij projekt ligji, kryetari i komisionit Nait Hasani nuk i ka lejuar deputetët e interesuar të japin vërejtje të tjera lidhur me projekt ligjin. Komisioni gjithashtu ka votuar edhe 3 projekt ligje të tjera si pakuja lidhur me reformat në administratën publike, përfshir edhe atë për pagat, për të cilën u dhan vërejtje të shumta nga anëtarët e komisionit. Ka vdekur gazetari dhe eksperti i ekonomisë Ibrahim Regjepi. Lajmin për koavizionin e ka bërë të ditur kryetari kuvendit të AKR-s, Fatmir Matoshi. Regjepi së fundi ishte bërë pjesë e AKR-s. I ndjeri për shumë vite ka punuar si redaktor për ekonomi në Koha Ditore dhe njëkohësisht ka udhëhequr edhe emisionin e parë që i është kushtuar ekonomisë në Kosovë, Euro, në Koha Vizion. Kove të fundit, Regjepi ishte duke u trajtuar nga leukemia akute. Grupi Koha i ka dërguar telegram ngushëllimi familjes Regjepi. Ne në grupin Koha, kishim fatin e mirë që Ibrahimin ta kishim koleg dhe bashkëpunëtor shumë vjeçar. Në detyra që ka kryer, Ibrahimi është quar për etikën dhe paanësinë e tij profesionale, që në punën e përditshme janë reflektuar me gjykimin e peshuar mbi argumentet dhe faktet. Me shuarjen e tij të parakoshme, gazetaria e Kosovës dhe ajo shqiptare ka humbur një profesionist të madh, ndërsa familja dhe kolegët një person jashtëzakonisht të përkushtuar dhe të dashur, thuhet në telegramin e ngushëllimit të grupit Koha. Ngushëllime familjes dhe komunitetit të gazetarve ju kanë shprehur edhe AGK-ja dhe liderët institucional.
Mësimdhënësi Vigan Dervishaj është përzgjedhur drejtor i shkollës fillore Fatmir Berisha në Prizren në konkursin e fundit për drejtor nga kjo komunë, por për Dervishajin, drejtori aktual i kësaj shkolle Mehmet Balaj, në qershor të këtij viti bazuar në këtë dokument e kishte njoftuar drejtorinë e arsimit se ai nuk kishte sjellje të mirë në shkollë ndaj nxënësve, e në shumicën e rasteve kishte përdorur edhe dhunë. Drejtori Balaj, i cili gjithashtu ka kandiduar për këtë pozitë, tregon se për Dervishajin kishte dhënë vërejtje edhe në vitin 2010. Megjithatë, arsimtari Dervishaj thotë të mos ketë pranuar asnjëherë vërejtje me shkrim për të cilat akuzohet nga Balaj. Kryetari Prizrenit në anën tjetër thotë se nëse verifikohet se drejtorët e përzgjedhur nuk janë adekuat, do të ndërmarrin masa. Kompanitë e linjave private të autobusëve në kryeqytet kanë vazhduar me protesta kundër linjave të reja të trafikut urban. Ata kanë kërkuar nga përfaqësuesit komunal që të tërheqin linjat e reja, të cilat sipas tyre bien në ndesh me oraret e linjave të tyre. Po ashtu thonë se kanë kërkuar takim me kryetarin e Prishtinës Shpend Ameti, por ai nuk i ka pritur duke arsyetuar se ka agjendën e ngjeshur. Ismet Haliti, në emër të gjitha kompanive, tha se protesta sotme është për të kërkuar të drejtat e tyre dhe të mos shkelin vetëm kompanitë private. Ata janë shprehur se nuk janë kundër sektorit publik, madje janë të gatshëm të bashkëpunojnë me ta. Presidenti Hashim Thaçi ka dekoruar shkrimtaren Helena Kadare me medaljen prezidenciale të meritave. Presidenti Thaçi ka thënë se në kujtimet dhe publicistikën e shkrimtares Helena Kadare vend të veçantë zë dhe dashuria ndaj Kosovës, ndërsa shkrimtarja ka falendëruar presidentin Thaçi për dekoratën e ndarë dhe ka evokuar kujtime nga vizitat e saj të mëhershme. Edhe kryeministri Haradinaj e ka nderuar me hartën e artë të Kosovës shkrimtaren Helena Kadare. Helena dhe Ismail Kadare u kanë dhënë lexuesve vlerën më të madhe sepse na kanë ndihmuar me veprat e tyre, është shprehur Haradinaj.